komplett kon s'di e kam njohur gjum. Po. S'marke gjume. Mashina. Edhe spina, din asë një... As alkohol s'ki pja? As alkohol, as gluten, as kur gjume. Normalisht, sagonisht, jo? Pi, kur i më ka mëri, ku pi shumë. No. Qitash ju, qitash e pi një gu e dy... Qitash, sot e të kim, fal? 28. 28, 97. 96. Ok. E te? E 94. 29 e kom. 29? Po. Qysh 96? 94, jo. 94? Po. Ah. 26, jo. 29. 29. 96, jo moni i bëjnë 29. Moni i bëjnë 30 tash. E. E kom 29. Po, të ku i kom 29. 30 në vetore kom në ditë lume. Me sot jetë ur? 30. Natën e... Vitit të ri. Exact. Para më nëme që lu këtë. A e kështë e posë qef? Pse jo, 30, big 30 ashtë. It's big 30. Me kësë këto, me ty. Gjilla lui ma, lui te ke ti kita. Pse jo? Gjesti? E po va buken. Po, nice, ha? E, që sparsani këshin boj. Që nuk om hongën shumë vjetë. Oshtë një me vo, me kep. Edhe si mirë që s'di që ish, oh, bro, kështë ashtë kërë t'ja bënë, bro. Me vu ashtë? A je sigur që ashtë me vu? A je sigur që ashtë me vu? Po. A je alergjia? Une? Jo, a më vu e bolognese, s'kom një hiq. S'kom një kur. Jo, nuk jenë të bu shpageta bolognese. Aha. Jo, edhe shpageta e shenë të bu, sene. Venusha ka thot. Edhe shpageta bolognese dhe ASEA? Ariabata. Drenusha është të bregadit bolognese. A po? E qëka jetë, qëka ki pate? Qëka bëhen ti? Mune, Kate. E kryve ti? A për të me ungrën po këti? Mustani, bu. A ju ndë? Po, a ma vrën, bu. Mustani. Aha, që ti thëm me tabu? Jo, mune. E ti? Po. Qa për të di? Qa për të më shku me intervenu më simfore, mi u dhimët, kishë jem fërt të ashtë një smutë. Pat legjën, po të da? Po, me... Arabiata. Arabiata, shpageti. Bolognese, bën edhe arabiata edhe bolognese. Edhe bolognese bën. Po, cila dësh? Hajde, okej. Hajde, që shkuj në hojnë a bukë? Nuk është gati. A? Din të klarë, nuk është... A nuk është klara? Nuk është klara. As është klara? Nuk është klara. Që kë mikrofon. E që po du me flajt e sve. A s'ke flajt mirë? Dytë ditë jo. A? Dytë ditë s'kom flajt mirë, heq. Që so ke orë në Kosovë? Tri mujtë jam komunajt këto. Veç komunajt për me mësu gjë. Që tre mujtë kërejnë në Kosovë? Në Prishtina? Në Frerizaj. Frerizaj. A ti je me priarë dhe pi Frerizaj? A i mame në kom atë. A prej atë jam. A full mami shqip? Po normal. A ki botër e vla? Prej mame në kom një vla e vogën. Edhe prej babi... Oso halvë syskon? Ja, eksakt. Prej babi e kom 12 vlojë mëtërë. 12 vlozën e mëtërë, ua. Me different, me 7. A taku është? Une kom taku Kate. Veç une kom taku me Kate. Brothers and sisters, e përde. So, po, nice. A ki kontakt mirë me ta? Une kom kontakt me Kate. Se Kate janë me momen ndryshme, përde. Babi ka pas në ashtë 7, gru 7. Mothers, shtot! Po, shtot. Me thane, kam 12 vlas, mothers, prej 7 different mothers. Halë sys, kam po, s'kam papa sida. Exakt. Kate janë halë from papa sida. Po, po. Qa shto? Amun jam i medium. It's good. Edhe unë kam vlasën e mother prej babit. Ska. Pre babit. Babit e ki bashkë me momen? Jo. Ka ndo? Jo. Për ti tha që nuk ka. Ska, onë mami nuk e kam. Okej, aj, sorry. E babi është martu, e kam dy vlazën edhe një motër. Me vlane vogël edhe me motërën e vogël që i kam tash. Okej, okej. Na i na rritë bashkë, i na shumë kontaktet mira. A më te i rritë në Suedi? I du shumë, po. Okej, a më je lindë këto? Prishtinë, po. Okej, sa vjetë je kam kur kishtu? Filorën, unë e kam kuri këtu 15. Aha, okej. Okej. Do me thonë, Swedish jetu full si mu, ta është 50-50, apo? Një, nuk ka makarën, nuk ka bojnë, e më tha, letë vjena jo zhoja, tha.
dhe të bën vetë. Më smi që të kom të njerëve. Kejtë nona e. Epitemin. Ti priva komt? Shire, nuk janë që ashtë, janë 50-50, bitch. Nuk janë so, shtore. Leja, brësit. Mirë e ki. Ska është kje tatuash B? Emri vetë. Ah. Jam arru me tatu me... Me dorë. Me pen. Bravo, me qilpon kështu. Nice. Edhe me tush me ngjyrë. Me ngjyrë e me kështu, edhe me dorë kështu është. Andi dhe dhemë. Ti vetë ki bo? E momin. Momin? Po. Se më jepë këtë diçka kujtim, edhe hupësha. E ta zhe e kom qëto dorë asoj që e ka bo. Nice. Edhe pse nuk është e mirë harami në këtë sene, po... Nice, po. Ta është shumë i bo. Gjest, komen. Po bërëm falcë. Vish da the papuqën tu. Se që të me qëto komën atë në antë po ecën. Në cilët komë? Me papuqë, me këpuqën. Me papuqë po, me më komë ju. A. Me komë dothë. Jo, është pire, në Suedin përgjësi, kur ki kështë të vlazën ose motrë për janës, babës ose nanës, gjithë mund ki raportet mira. Ose ki shumë afërtësi, ose s'ki heqë, atë e me shni qa papana e mirë. Unë jam shumë e lidhne me vlonë, me motrë. Po. E ku jeton? Motra shpike me dhe. Ku jeton? Ta është përma? Po. Në Malmë? Po. Në ku i Malmë? Në kush janë? Në ashtaj e mirë? Mobilja. Okej, kush janë? Sa vjetë? Motra i bën 21, e vlonë 13. Motra që shi ka me mërë? Leja. Leja, qka? A ku të mërë me përmenarë? A, nuk e di. Motrës. Unë jam që ti ka zonë? Mobilja, unë e kam banis afer mobilja, unë jam të Forkit Park. A, Forkit Park. Po, atë e kam banis. A, mo, kom jetu ma shumë në Lindenja. A, po? Jam Linden Norrköping. Mhm. So dialekten e kom fra Norrköping, shtë rrë. Norrköping. Nesta, vida blikk. E? Qështë që je, ve? Po, vëllo, qështë që je që të? Valla po, qështë që është? Se... Shumë pozitiv. Lep ti pozitivin, po ta më njeri. Pa që zot, ta më njeri. Gjështë ashtë të bu. Gjështë ashtë të është, sa ku mujtë me po, ta më njeri është. Ta është ma gullë. Ta është ma gullë. Ta është ma gullë. Te? Hajtë të dhe. Nuk, okay, nuk, am vete. Nuk është që alo, nuk është që alo ku mujtë me nëzirë të shka. Tu vazhdu të fulljem. Ta një të kaci. A, qa jetë, qa jetë. Jo, se zesh. Te nuk e di. Une më fillim, kom di që je pak ftoft, aftë vidi pak poker face, like, s'ka feeling. A më sot i kem ndru pak me mu, dhe kom pak, pak ma offer. A përdi, like more cool, qëtë të rrë, a po bon, a po palu tesha, bla bla. Po, po, qëre, unë jam shumë e doshë në si njëri. A den, edhe jam shumë e shëqnushme. Ju jepi shumë të është një njerëzë, po... Po shamë, kur është diçka që unë e ljuhi, se po shamë, ose kur debatoj me diçka që atë është karakteri jam. A kështu se përshonë janë shumë e doshënë, shumë... Po, shumë e kuqë. Gjistë të djeja ku më palju, me vlani, sa du fatë lutëm. Adin, nuk është që i thëmë jo, vëllas, po t'i paloj ku shite. Pse, s'ka është të po, kur gjë t'i paloj, adin? Kur gjë? Nuk jam e në madhe, jam shumë e doshënë. Jo, zban, njerëzit që rrejnë, njerëzit që rrejnë... Nuk përbën me lujtë këtu, nuk përbën të këtu me lujtë. Kundera? Se po më shtinë më shu. Nuk përbën me lujtë këto këtu. Jo. Never, bro. Ty, mos me morë sanin këtu, ti e hinë, shpe vlo. Krejt kimi bo. Krejt, me banjo, me fshi, për krejt. Po dhe... Që vëtë mbro, se për shok këtu do zënit, s'po përmanin nam, no. Jo, jo. Lutem, ja një shtë. Unë a thash ma herë, duk me shqipu. Po ti, qa bën shpetone, qa bën shpetone, vlo, njejt, je. Vëlloj, hajtë dhe zamërë se përbët mirë të kreveti jënë. Vëlloj, unë e... Jo. O gjest, unë e qështu në shpe, dhe shpetem në krevet, nuk i lo vëlloj me mbip me këpuca. Dhe unë mërë, të aspetish atë rrugës në krevet, nuk më nëshë më nërë. Me dollë. Që lidhë ka? Po shamë, dje, këne poshë, me qatë fustane, me qatë teshat që konë të ndite në rrugës, ose në hotel, ose u konë zyrë, të pritë, veç kërë shi në rjargë.
Jo, unë li më lo me këto. Jo, të më kome, ashtu në krevat. Ko, ko, në he, unë asë ku prej ku firat pasha zoti gjithë direkti, e por e më hi më lo. Kjo orë mas meje, i në lo bashkë. Ne më zgo pristim se unë dirë shasim. Unë me zhe, o, e di që tri heri ku më qitë më reflekve shampoj, të solokë në kumë posë. Me gjithë spri që me hek. Unë e qëtu janë isa me hek, se ku po ku firin të hem. O, zosim, më prukejt botën, më ka do. Për një zim. Sa kofi ke marrë kjo? Tre. Tre. Tre kofera. Dhe unë e kam gjithë qashtë. Po, që kjo kufiri që të apëshet e ka otë? Qa dhe ti? Tre. Dë e gjithë. Po, pësë, qysh më në burë. Unë e një. Tre, po po më do këtë ku gjithë pas në marrë. Po, e parfum, a ki parfum, a keni parfum? Po. Pse unë jo? Ma kam pas parfum e kom. Çfarë është kjo? Kjo është rrobana pushket me drunga. Marrë dy valizë të mëdha. Mos, edhe mu po më ngujnë do sene, edhe do... Po gjithë më të nga mëngojnë se është si në ullë ti gjithë më të arronë diçka? Jo, po më ngujnë zlo, ku i flukve që ku posën ku ferë, dje ma këshishti një kese që së është e jemja. Edhe unë nuk gjitha asë furqën e flokve për të shtrirë flokve. Ja, unë e kritikon gjithë. Ose do jetë diku, se nga që me i kam...